Ndërkohë që zgjedhjet për kryetar të komunës së Gjilanit vlerësohen në opinion si mjaft interesante bazuar në emrat e kandidatëve të nominuar nga subjektet politike për të parin e kësaj komune, bie në sy se në këtë listë nuk ka asnjë kandidat e femër e cila do të hyjë tek kësaj gare. Pavarësisht se paraprakisht është thënë që Partia Nisma do të nominojë Anila Tusha Kastrati për këtë sfidë pas publikimit të listave zgjedhore për asamblejë dhe kryetar të komunave nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është mësuar se ajo nuk do të garoj si kandidat e këtij subjekti për kryetare të ardhshme të Gjilanit, por do të jetë kryesuese e listës së Partisë Nisma në Gjilan. Në lidhje me këtë çështje vetë bartësja e listës së Partisë Nisma Anila Tusha Kastroti ka sqaruar rrjedhën kontinuale të nominimit para prakë të saj derisa ka bërë të ditur edhe vendimin e mëpastajmë për tërheqje gjithsesi zëvendësim me kryetarin e degës së këtij subjekti, këshilltarin aktual komunal Bajram Hasani. Unë aktualisht jam nën kryetare nismës së degës në Gjilan dhe partia faktikisht ka parë të arsyshme si propozim të japë të bëj kandidimin tim si kandidate për kryetare komunës. Faktikisht ka qenë një tërheqje nga ana ime duke parë zhvillimet e fundit politike, duke parë që gara po bëhet edhe më nxehtë edhe më fort dhe unë kam menduar që këtë të drejtë t'ia bart kryetarit aktual të partisë, zotit Bajram Hasani. U kam menduar që është momenti të kandidohet një përfaqësues që nuk e ka zhgënjur faktikisht deri tani elektoratin e Gjilanit, ose nuk e ka pas rastin faktikisht ta zhgënjej. Nën kryetarja degës së Partisë Nisma në komunën e Gjilanit ka mohuar të jetë real për supozimin se një gare ashpër dhe vrasht eventuale për të parin e Gjilanit ka mund të jetë arsyeja e largimit të saj nga kjo kandidatur, ndërkohë që ka vlerësuar lart kontributin e Partisë Nisma në etapa të ndryshme. Duke qenë bars e listës, unë ndihem shumë më e privilegjuar faktikisht se sa të isha përfaqësuese si kandidate për kryetare komune, edhe kjo është një përgjegjësi goxha e madhe që më zhdon jem numri 1 i listës së nismës për Kosovën e Gjilan dhe e shoh që do të jem pranë elektoratit, do t'ju qëndroj atyre zotimeve që kam dhënë me pasërtin më të madhe, me vullnetin më të madh dhe me dëshirën për të ndryshuar Anamoravën. Duke krahasuar për shembull Ferizajin me Gjilanin, me të vërtetë është një disnivel apo hendek shumë i madh. Gjilani është tmerrsisht i pazhvilluar. Ajo ka thënë se gjatë kësaj periudhe nisma nuk ka garuar për zgjedhje komunale, duke vlerësuar se këto janë zgjedhjet para në të cilat ky subjekt do t'i nënshtrohet verdiktit qytetar, ndaj sipas saj përfaqësimi paraprak në asamblen komunale në Gjilan nuk mund të cilësohet adekuat me realitetin praktik në terren. Zoti Hasani faktikisht ka qenë këshilltar i Partisë Demokratike të Kosovës dhe me konsolidimin e nismës, kur nisma doli në pa, atëherë Zoti Hasani me vullnetin dhe dëshirën e tij të plot, me mendimin për të bërë diçka më ndryshe për Gjilanin, doli si këshilltar i nismës. Do thotë që është hera e parë që nisma kandidon për zgjedhjet komunale. Bartësja e listës së degës së Partisë Nisma në komunën e Gjilanit ka folur edhe për përfaqësimin gjinor nga ky subjekt në nivel qendror, duke vlerësuar lart rolin e deputetes Valdetit Dushica Bajrami, të cilën e ka cilësuar si zërin më të fuqishëm në Kuvendin e Kosovës, ndërsa ka vlerësuar lart edhe për bërjen e tërësishme të listës garuese për zgjedhjet lokale, duke thënë se brenda saj ka profesionistë të shumtë të dëshmuar në vazhdimsi.